Ju shikojnë së radio televizionit, njësë ne jeni me Summer, një kafe me Lavin duke qëndruar, ne pundrojmë ambient pas ambienti, duke realizuar intervjisat shumë ta me musafirë të ndryshëm, reportaje, gjana të bukura, gjana interesante duke ju sjellë më të mirën prej ulqinit në Summer 2014, një kafe me Lavin. Tani këto momente unë kam knatësin, ofër vetës e kam edhe. Med, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se gjeta, faleminderit. Kam knatësin që jemi bashk, as më tepër që jemi në ulqin. Edhe unë kam knatësi. Është knatësi për mua, më thonë. Jo vetëm në ulqin, po çdo kund me ju, sepse gjithmonë jemi knatës bashk. Med, ulqini. Jemi të ulqini. Kur përmendet vish fjala ulqin, çka e kujton meden? Po, unë në ulqin, do me thonë, me gjithë familjen kemi ardhur qysh veçri, do me thonë, kur kam qenë fëmijë shumë i vogël, nuk e di dikon 5 vjet, 6 vjet, kështu kemi filluar dhe një kohë, do me thonë, një periudhë kur kemi shkuar në perëndim edhe periudhën e luftës nuk kemi mujtë me ardhur, mirë po, me njerë pas luftës edhe pasi që kemi ardhur prapë në Kosovë, atëherë, me njerë, që një një parë ka qenë me bo pushim në Lulqen. Unë e kom përmend dhe po e përmendi që për disatën herë, sidomos ashtë ma te për me ne, kur po jemi bashkë me Kosovarë, se ne kemi shumë për zemër, ku du me ditë ku me shku në deti diku, nuk e logaritëm që mi konë deti pa në prude në qenë po arëm. Jo, që ashtë do ashtë. Nëse s'mundem një javë, 7 ditë, bilim 3 ditë. Bilim 2-3 ditë, në arëm, vesh me vizitu. Vish me arë në qenë. Kjetë ka ndodhë dhe ty ndoj herë? Jo, në herë, po shpesherë më ka ndodhë. E mirë po dhe tash me punën, do me thonë, me vi shpesh, vi këthena, do me thonë, nuk më bjena dhe shumë me nej, do me thonë, kështu, po, prapë se prapë, shumë mirë, kërësi. Me ta filloj, ka fillu, do me thonë, në ulqen, ka fillu me mbramje, ka fillu e vetëm në ulqen, ka fillu edhe me në, edhe në Shqipëri, do me thonë, Durrës, ka fillu edhe në Kosovë, për pas mbramjeve jënë edhe ato darës ma cilat është pjesë me da, se dona ka fillu për ty, po, kur jemi në Ulqin, i pari fillove Royal në Ulqin, e hape sezonën. Po. Ashtë të gnasim e hape i pari, di që është sezonën plash male? Po, unë thash që punaj dhe me thonë që edhe 10 vjetë në Ulqin, thash në Royal jem po banë veç 5 vite, dhe me thonë që punaj bashkë me pronarët e Royalit. Edhe normal që është knatësi, e sidomos kësaj herë që hapëm bashkë, dhe me thonë edhe që e the edhe vetë në plash male me hape. Sezonin është knatësia dhe kemi kalu shumë mirë. E di që mbrëmjet e tuja janë për plotë për plotë. Je shumë i kërkuar, sidomos në Ulqin, nëse vjen për plotë për plotë mbushet, nëse shkon në Durrës për plotë për plotë. Në Kosovë gjithka e thojnë kështu, po e them që e thojnë shpesh herë, nëse shkon Meta nuk ka dështet. Është knatësi me një këta dhe prej teje, sepse do me thotë ka radë sy edhe din. Edhe kemi qenë edhe bashkë në përvendet ndryshme edhe din se sa edhe që shkallon me edan e përmëramje. Me të thanë drejten, dheri tash e kam kalu shumë mirë, falë zotit dhe me thanë edhe kjo sezon për mund ka qenë sukuri kalumi, dhe me thanë me plët sukses. Mendoj që edhe e baj punën për me qenë këtu ku jam, sepse gjithmon jemi në maksimum me stafin time, me ekipen time, e bajmë punën dhe me thanë 100% qysh lypët ose qysh e dojnë njerëzit se da. Para se me fillu sezona, zakonisht krejt këngëtarët ngajnë për me bo një këngë dverës, me bo një këngë kështu verore, tipike, bëp, me da para sezonës, para se me janë një sezona, hinë bigjozi. Kom edhe këngë tjera në këtë album. Po, këngë tjera, po veç do me dhonë me videoklip, bigjozi. Këngë e bigjozit është ta mujë me thonë ndërkongë më të mira që kam bërë dheri tash. Duke pas parasysh e jetën edhe veprimet e njerëzve që janë t'i bo. Jo vetëm Kosovë, po në shumë vene. Atër kjo ka qenë vetëm një mesaj që defrimi është tjetër qka, dhe me thonë. Më defry mujë njerëzit me shumë gjana, po për mu Bigjozi, Komora është diçka që mu nuk kumë knaqë dhe kam menu sa do pak një mesaj për ata që pak të në kam familje dhe ma mirë është me mështetë familjen se sa e lujtë Bigjozi. U pritë, ko gja mirë,
shumë mirë. Klikimet shumë ta, komentet shumë ta. Ka pas dikun 95% ose 99% kanë qenë komente pozitive. Pozitive. Është e mirë këtë gjithën pakte. Është knatësi për një këngëtar që e bën një këngë tre pa marrë pasysh çfarë këngë është, kur ka komente të mira, normal që e gëzon këngëtar. Ka dhëna pak që kena Durrësin, se jena në Ulqena gjatë gjithë sezonet, po atje e zona qështë? Durrës mirë nuk e kam fillu në i pare, ka pas tjerë kolegë që e kam fillu ati sezonën të formë. Mirë po edhe atje, me sa kam po ndër i tash, do me thonë është dignatësi ka. Ka më sa firë, koha është e mirë, mirë e kalojnë edhe atje shumë, që që është knatësi, kur edhin që në dy vendet ka njerës, jo vetëm për neve që uptojmë e punojmë, dhe me thonë, Durrës, Ulqen, Kosovë, po është knatësi edhe për ata që jetojnë aty, sepse dhije që derdhët bugjeti aty. Kur jena tek këto mbrëmjet e medjes, edhe në Kosovë shumë prezent, por edhe në ahengje familjare. Ma letë është me këndu ndarësëm, a në mbrëmje? Jo, nështë ta para 4-5 vitën kanë qenë ndasë pak ma të fështira, për arsysi se është kënu shumë gjatë. Mirë po tashtë kanë ndru gjana, dhe me thonë nuk shkonë edhe shumë gjatë, po edhe është knatësi është për këngëtarin ose për ato që ftohet, sepse ata e ftojnë dikon në familje, dhe me thonë është respekt, është nderë për këngëtarin ose dikush përzgjedh ty si këngëtar, ardhë dhe me vepy ose me bom muzikë për një familje, do të me një vetën shumë klumëtur, kur dikush të ftonë, pat një oftëheqë, dhe me thonë, e kom në atë aspektim pa qeni familje së ty, nëse me në një oftë në një ovin, për në atrasim, po, pa qeni familje së ty me shkua dhe me knu për ta, është knatësie madhe shumë. Darsma, a ti bjen darsma tjera? Po, zakonisht po, sepse ka dikush, të me thonë që nuk e dinë se qëfar punë e bën lavi gjatë një manifestim, dhe me thonë, privat. Kështu që kur e shojnë se qëfar atmosfere ka bot, qëka normal që interesohen edhe tjerë për me të pasë, me përdasmat e veda. Pojlojmë darsmat, pojlojmë sezonën e verë, e mbramjeve, sezonën e mbramjeve, se e di që mbramje qëmë ta angazhime, qëmë ta po i këthejmë tash medës personalisht, dhe me thonë medës po koncerte. Sa je për nësi meda, dhe me thonë vetës edhe ashtë ma shumë kur vjenë sezona e verës? Sa është i kujdes që meda ndaj ushqimit, ndaj gjonave, ndaj gjithave, për me qenë, dhe me thonë, në formë për marë sezona e verës edhe me qenë i gatshëm edhe i përgatitur, qoftë fizikisht, qoftë psikikisht. Po, zakonisht, dhe me thonë, para sezonit, dhe me thonë, filloj me sportin pak, me vrapin, me vrapu, me marë kondicion, që thojnë. Normal edhe ushqimin, po kur të fillon sezona jo, atëherë nuk kem kohë mu marë me atë punë shumë edhe nuk mujna me zgedhë se qka po hamë. Mundesh me zgjenë nëse donë, po unë për veti, po flasë nuk e kam këshyrë asë njëherë. Deri sot, qka po hasë, qka po pi, kur po flej, kur po qona, për mu s'ashtë problema, edhe me thonë, ne filloj kështu dhe e mbaraj. Sa i beqet paraqitjeve skenike, garderobës, gjonave, a i bërë maheret apo edhe nëse bjen rasti gjatë sezonës verës? Unë e përzjedi shumë maheret, dhe me thonë, para se me ardhë. Pak të një 3-4 javë para se me ardhë, dhe me thonë, e se lektoj gjonat që ka du me marrë me veti edhe po edhe gjatë sezonës, normal që... A bjen me aeroplana apo me vetur? Shumitë në rastë, dhe me thonë, jashtë ta sezonës vi me aeroplan. Mirë po, kur të fillon sezona, me vetur, sepse nevojitë të gjatë. Sa pagun të gënë, kur të vjenë në aeroplan, për shemëll, bagajë sa pagun në aeroplan, se me arë për gjithë sezonën e me pru garderobën për atjerë, paguet valigja ekstra. Më pagu ekstra. Deri tash nuk më ka rastis, do me thonë. Me pagu valigje. Po tash të paramdo, kur të njësësht me vetur për atjerë, ti nuk je vetë, ti je bashkë me lullën e bashkë me thmitë. A ke naj
për kolicë që të në Europa. Për gardaroba jo, si a mërë. Jo. Në varët se, do me thonë, që a marë me veti, po zakonisht është shumë edhe bile këto, ka njëherë bim desh me zveti, sepse i thonë, ku pëj qënë të nga këto, në asim të ushë për ngullë për i Gjermanisë, ku pëj qënë. Po të okej, lej të uatë, unë e pëj marë të mirë edhe të mjetë, lej të uatë dhe se dalë. Sepse me të vërtjetë ka shumë bagash. Po, prapë se prapë, do me thonë, vim dhe qysh mirë, po tash kur kam fillu pak më rritë dhe është problem pak me fëmi, me ardhë. Një rrugë ashtë gjatë për i Gjermanisë dheri këto, sepse nuk janë mësu me najta gjatë në makinë dhe kanë qef me dalë. Ma shumë e shëti, kështu që s'ke më ku qysh. Okej. Jenë Ulqen, edhe jenë Durrës, së dhe mas me këto mbramje, vjenë një ditë, dy ditë, një ditë, dy ditë, një ditë, dy ditë. Sa lahash? Sa bën plash? No, shumicin e rast e më kanë thonë a jetu shku në Ulqen, më knaqa me punu në furë. Sepse unë e vi kështu edhe këthejna pa u rëzita. Dhe me thonë, shumë pak dalë. Dalë me shetit, me pi kafe, po jo më lasë, sepse edhe më pengon, do me thonë, nëse bojmë plash. Deri tash nuk më ka pengun, ka pas raste që mirë, po ma mirë është me rujt vetën, sepse nuk e kam veç një mramje, po ka mramje të shumë të gjithë të nantë. Edhe kështu që nuk u dzej me reziku se me qef pa. Okej. I kthehemi medës në kandin tjetër. Qa që e folme ka qenë një periudhën e fundit? A e valia, që që e pa mund të mos me te kalu ata pa folë bashkë? Shqyrë zotit që ka qenë e për fone se sëtë për sëtë. Sëtë për sëtë dhe me thamë, është dërë klubet matë një botë të Kosovës e këmë fjallën, sepse është folë shumë. Edhe unë mendoj se është knatësi, jo vetëm për neve si pronar të klubit, po është knatësi për marë sportin shqiptar, kosovar, dhe me thamë. Më përfol për Hajvalinë dhe për një lejtar me vlerat masi që është Luis Suarez, është diçka e veçantë. Që është për filloj krejtë kjo? A mund është me nga spjegu pak a shumë? Po shumë thjesht në e kemi, të me thonë, a është ndëshku prej FIFA-s, na e kemi gjetë momentin kur na mujme me bo një ofertë tilë dhe kështu ka orë dherit e oferta, ka qenë shumë spontane. Me njerë si ka ndodhë ndëshkimi ti prej FIFA-s, na e kemi shfrytzu rastin ku të me thonë kemi mujtë, kemi pas drejt me bo një ofertë, mirë po nuk kemi bërë diçka jashtë normale, që jo këtë është në konizat normalis që mundet me ndodhë gjithë këmë botë. Bile edhe kem një përgjigje prej ti. Po, ato da, edhe një falënderim që thot e falënderoj klubin futbolistik Hajvalia për mbështetjen gjatë kohës më të vështirë të karrierës time, edhe me qef kisha me lujtë për Hajvalinë. Kështu që mos ta qesëm fort mas veç, të të ndashtë të ndodhë një shka, nuk i djetë. Si djetë, ku nuk i djetë. Po pse jo vetëm Suarezi, po edhe shumë lejtarë tjerë, nëse e këshim pas buxhetin, pse mës me i ble ose me i ofru oferta, por me lujtë në Kosovë. Kur e dim për shamull që në Kosovë ka talentet mëdhaj, Kosova veç u pon talentet gjatë botnorit, si Shaqa, Gjaka, Berami, Mehmeti... Për tas, po mami mësë me full heq, mo. Po mirë, ata janë lejtarë që janë Kosovarë. Do me thonë prej Kosovë, prej Kosovë, prej Maqedonisë, do me thonë... Ne dim që kemi kapacitet, do me thonë kemi lejtarë. Pse mësë me ardhë dhe lejtarë të tjerë me provu fuqin me lejtarë të onë? Pse jo? Po bugjetin, a keni për ta? Bugjetin asë nuk vjen shpreje, jo. Jo, është normalë, sepse Luis Suarez e ka ofert nga Barcelona prej 120 milion, mësa jam informum. Sa? 120 milion. Po hitë dhe nuk që atë këmë platit në këthena ma vonë. Në ata se kemë, po. Pse jo, me ato kushtë të tona, na i kemi afru ato që ka mujna me bo për ta. Para mëndotiv, e merë një dojtarë pja tjehet,
Bugjetin sa krejt lojtarë të Kosovës sa e marrin. Krejt, apo jo, po ma kjellë ma pak. Ma pak. Jo, edhe ma pak, ma pak harxhet. Edhe ma pak harxhet për lojtarë të Kosovës. Nuk, po, nuk mbrojt të ajo shumë. Ku. Para ndodhë. 70 lojtarë të Kosovës, sa një lojtarë i huji, a 70, jo mërë dhe ma shumë. Ma shumë. Edhe ma shumë. Eh, ku kena më rirë, me bugjet. Eh, po që? Prapë se prapë na e kemi ofru, i kemi bofi. Po, para më do me bu me njaj që po thamu në 70 lojtarë të Kosovës, ma gunë, sa aj, ik, të nga. Si do që tjetë? Medu në di që na bashkë potrim mundemi me zgjatë bisedën edhe me folë, faleminderit për informacionet, gjithë shka që jepe, edhe saj përket klubit Tajvalis, por gjithashtu edhe saj përket mbrëmjeve, ata cilë dhe më thonë janë pjesë e Ulqinit, mundër më ardhë që vinë e vizitojnë Ulqinin, mundër me gjithë Medan Royal, ku është arti edhe Nikola. Janë që dy pronartë aty, ku zakonisht e ofrojnë një mikritje, një akomoditet për se cilin prej artistave. Shumë të mirë, pa, është e vërtit. Diçka për gjithë ata që kanë qëndru bashkë me ne? Unë së pari të falenderoj ty dhe stafin që keni gjithë kohën me ardhë, me boj intervistat ndryshme me shumë këngëtarë tonë. E the edhe vetë, na ujna me folë shumë gjatë me ty, sepse kemi material të folë. Atër mas kamerave që ka. Normal, kemi material shumë mirë, po me ty gjithmonë emisionet kanë qenë të mirë, ale, miserë kanë qenë, falenderoj për zemësisht. Nikosisht ata që deri sonte në kam vizitu në Royal, në Ulqin, në Dorës, në për Kosovë, në për venit ndryshme, i falenderoj gjithë dhe besoj që edhe ta shemra pa do t'jenë miq dhe të ti presim si që është mas mire. Mire unë për të falendraj edhe ne do të takohem me hirave tjera, me projekte të reja, me gjana të bukura, gjana interesante. Tani këto momente unë për lajmëroj Bigjozin, ta ndëgjojmë bashkë dhe ta shikojmë bashkë, e pas Bigjozit, a thua e ka përcil me ti meden gjatë këndimit, a jo. E kjo mbetet dhe resat përfundon videoklipi.